mëngjes. O, Gjilan Minuat, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Mirë, faleminderit për mundësinë. Knaqësi si çdo herë, po interesant që s'kemi folë për fest, s'kemi folë për Bajram, as për Ramazan, do të flasim për basketbol. Besoj që çuditshëm ju vjen edhe shikuesve, po të shohin edhe të veshur krejt ndryshe me top të basketbollit, me Dukes, edhe fanelën e Prishtinës. Po, si me thonë, Zoti në ka kryu e mënyrën më të mirë të mëndshme, kështu që edhe është mirë për trupin tonë që të angazhohet në aktivitete sportive, fizike, për shkak se është e shëndetshëm. Çdo sport është e shëndetshëm për trupin, për mendjen. E natyrisht, unë me basketin jom lidh para se të shkojnë medrese, kam ushtru basket për Prishtinën, pastaj, pasi u regjistrova në medrese në vitin 2005, u dash që të ndërprej stërvitjet për Prishtinën, por njëkohësisht e përfaqësoja shkollën në nivel në shkolla të mesme të Prishtinës, luaja basket për shkollën e medreses. Dhe kështu një pasionant i zjarrt i basketit, kështu sa që edhe në xhamin tonë në lagjë spitalit në Prishtinë kemi vendosur një kosh të basketit. Por atë nuk e kam vendosur për veten tem, për shkak nga ngarkesa të moja shumë pak kam mundësi që të luaj atë. Por për tritë e lagjës që kemi për rreth xhamis. Kështu që sporti është i shëndetshëm edhe gabon shumë se cili që nuk e shoqëron veten apo nuk e bën pjesë në ndonjë sporti, për shkak se ka nevojë trupi që të merret me sport. Sigurisht është pjesë e jona dhe mirë keni bojë që keni vendosur edhe në xhami, po sa e praktikoni? Ju tha që ndoshta në lagje, aty ku është dhe xhamia, nuk e praktikoni shpesh, po lune, keni termine, orare tjera, ku i kushtoni basketbolit? Po, ko pas kohë, organizohemi me disa meq, shok, organizohemi si do mas kohën e fundit, po kemi loja pak ma shpesh, dhe i kam disa ekipe që luj me ta, në termine të ndryshme. Këtu nuk janë publike natyrisht, janë loja mes miqve edhe shokve. Mirë po kjo, po është shumë e dobishme me vërtet për trupin, për mendjen, për shëndetin plotnisht. Kështu që shpresoj që të jem më aktiv në këtë drejtim për shkak se kemi nevojë. Por nga njëherë aktivitetet nuk po na lojnë që të merrem me ta. Sigurisht se keni edhe shumë angazhime të tjera. Para se dalim tek një garë që do të zhvillohet sonte, kisha dashur të pyet pak edhe sa e ndiqni basketbollin në vend, sa shihni basketbollin? Po, basketi në Kosovë është njëra ndër sportet më atraktive, më të shikuara në Kosovë, edhe më të pëlqyera, më të rëhitëse. Fatmirësisht kemi ekipe shumë të mira, jo vetëm Prishtina, kemi edhe ekipe tjera si Trepça, Peja, Vllaznimi tash dhe ekipet e tjera, cilat janë në top formën e tyre. Nuk jam i kënaqur me, si me thonë, me lojën që e ka bërë deri më tani Prishtina. Shpresojmë që ta merr veten dhe ta tregoj atë që ka treguar gjithmonë, profesionalizmin që i duhet. Por e shikoj brenda mundësive, jo vetëm lojët që bëhen në Kosovë, por edhe lojët që bëhen në NBA. I përcjelli ku pas kohë. Do të kem vjej pas pak, po dua di, besoj që me Prishtinën e s'ka nevojë me ju pyet. Me bëu këtë pyetje me qenë se edhe drejtën e Prishtinës se e keni vesh. Pavarësisht Prishtina a është e mirë në lojë, a humba po fiton, ne jemi një ish stërvitues apo një ish lojtar i Prishtinës, një dashamir i saj dhe një plis i Prishtinës, sepse njëkohësisht kam qenë edhe që i mbaja stërvitje për Prishtinën, por njëkohësisht bëja tifo për Prishtinën, gjatë kohës para se që të shkojnë në medrese. Por, kështu që Prishtina do të mbetet gjithmonë në zemrat tona, do të ketë përkrahen tonë gjithmonë, uroj më të mirën, jo vetëm për Prishtinën, po për mbarë sportin në Kosovë. Dalim tash tek NBA, kush janë ekipet e preferuara, cëla ligë? Po si me thonë, është ajo që ka prej persona, apo prej lojtarëve të parë që ne i kemi, në ka bërë që të lidhemi me këtë ligë amerikane, ka qenë
Michael Jordan. Prej atëherë, si me thonë, kemi fillu që ta përcjellim më gjatë, më shumë, edhe më me entuziasm, lojët që bënë NBA. Ndërsa, që disa vite, Lakers është njëri prej ekipeve më të preferuar atë mijat, përshkak shumë arsyeve, të lojtarve që gjindin atë, po dhe për lojën që e bëjnë. Mendon që Jordan është legjenda e basketbollit? Po, apo ka dhe legjendat e tjera? Po, është i padiskutueshëm si legjend e basketbollit botëror, me thonë ashtu, për shkak të lëvizjeve të tij, lojës së tij, energjisë së tij, mençurisë së tij në lojë, kështu me radhë. Kështu që NBA prodhon legjenda dhe një ndër to është edhe Michael Jordan, LeBron James, shumë të tjerë. Po kemi edhe mjaft lojtarë të mirë të vendit tonë ndër vite në basketbol, fatkeqësisht kemi arritur ta dërgojmë asnjë në Amerikë në NBA, por që kanë qenë sukses shumë në Evropë. Po, me të vërtet, Kosova ka lojtarë, ka pasur dhe vazhdon të ketë lojtarë shumë profesional, shumë të mirë, shumë kualitativ në këtë sport, shumë të shikueshëm edhe në nivel ndërkombëtar. Por uroj që në një të ardhme të afërt edhe lojtarë që luajnë për ligën e basketbollit në Kosovë, atë në një të ardhme të afërt kanë mundësi që të luajnë edhe për ndonjë ligë botërore, siç është edhe ajo liga në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ashtu siç kanë mundësi edhe lojtarët e futbollit që kemi në Kosovë, që kanë mundësi të luajnë për shumë ekipe të futbollit të njohura ndërkombëtarisht dhe shumë të fuqishme të suksesshme, të kenë mundësi edhe lojtarët basketbollistët tanë të kenë mundësi të luajnë për ekipe dhe liga të fuqishme ndërkombëtare. Meqense Jordan konsiderohet nga ju si legjenda e basketbollit në Amerikë dhe në botë, kush mendoni që është legjenda e basketbollit vendor? Po... Apo i kemi që dhe së në jo, do ta ndoj, përshka këse njërin ndër legjendat më të mëja që i ka pas dhe vazhdan t'i ketë vend i unë, është edhe lojtari që e kam në ekipin tonë, që do t'luajmë sot në palatin e rinis, është edhe Edmond Azemi, një djallë jashtëzakonisht profesional, një djallë i mrekullueshëm në çdo aspekt, por në veçantë një legjendë e pa diskutueshme në basketbollin e Kosovës, dhe jo vetëm. Padyshim. Dalim pikërisht tek ndesha që do të zhvillohet sonte në pallatin e rinis. Do sfidohen shqiptarët me amerikanët, apo keni bërë përzirje? Përzirje nuk kemi bërë, por nuk do të thaja që po sfidohemi kështu së bashku, do të jetë një lojë mjedisore, një lojë qefe, ashtu, nuk është ndonjë lojë që njihet nga Federata Basketbollit Kosovës, është një lojë e organizuar nga unë, në bashkëpunim me kampin Amerikan Bonstel, për shkak të miqësisë disa vjeçare dhe bashkëpunimit që kam me kampin Bonstel. Kështu që ne kemi luajtur edhe shumë lojë përpara me ushtarë Amerikan nga kampi Bonstel, dhe loja sotme në pallatin e rinis është një finale që do ta kemi kështu zbashku, ku do të jetë një lojë që do t'ipet maksimumin nga të dyja ekipet, për shkak se ka dhe surpriza në fund të lojës. Presim dy kupa dhe medalje për të dy ekipet. Kemi kupën për ekipin fitus, si dhe kupën për lojtarin MVP të lojës, lojtari cili jep më shumë të pik gjatë ndeshjes, qoftë prej ekipit tonë apo prej ekipit kundërshtar. Po dhe shumë surpriza tjera, po besoj që do të ketë një numër të madhë shikuesve dhe i ftoj që të vinë dhe të shikojnë. Hyrja është falas prej orës 6, vetëm se fillojnë të grumbullohen shikuesit. Rreth orës 6:30 do të fillojmë të mbajmë fjalimet para shikuesve, unë do të kem një fjalim për shëndetës, pasaj do të jetë një fjalim për shëndetës gjithashtu edhe nga përfaqësuesi i kampit Bonstil, dhe ndoshta do t'ja japim fjalën ndonjë mysafiri special që do ta kemi në sallë. Kështu që do të jetë një lojë e paharrueshme, një kujtim shumë i mirë për të dyja palët, dhe kjo vetë se e forcon bashkëpunimin, partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
ata së pari janë musafirët tanë në Kosovë, dhe dyta ata janë pa mundin tonë të madhë, Zoti i madhruar i ka bërë shkak që ata t'jenë shliruesit e vendit tonë, dhe përveç shlirimi që kemi bërë nga okupatori sërb, pas luftës genocidale që ata e bënë në vendin tonë, ata vazhdojnë çdo ditë ta sigurojnë dhe ta garantojnë paqen, sigurinë, por edhe pavarësinë e vendit tonë. Kështu që falë tyre, Zoti i madhruar i ka bërë shkak që ne sot kemi pavarësi, kemi liri, kemi paqe, kemi ushtri. Prandaj edhe kjo lojë mund të themi përveç se e forcon partneritetin tonë, edhe si komunitet fetar, për shkak se siç e dim 95.6% në regjistrimin e fundit popullatës në Kosovë janë deklaruar si përkasin besimit islam. Kështu që përveç që do të kjo lojë e forcon partneritetin tonë, do të mundohemi që përmes kësaj loje, përmes fjalimeve tona ta shprehim edhe mirënjohjen tonë maksimale për gjithë shka që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë për vendin tonë dhe vazhdojnë të bëjnë çdo ditë edhe tani. Kështu që falenderojmë Zotin që i kemi dhe lusim Zotin që asnjëherë mos na privojë nga prezenca dhe mbështetja e tyre. Urojmë. Ndërkohë kemi raporte shumë të mira edhe me amerikanët dhe kjo mund të jetë ndoshta një ndeshje përshëndetëse, falënderuese dhe lamtumirëse për ndonjë prej lojtarëve të Amerikës që do të jetë sonte. Ushtarët amerikanë në Kosovë, sikur se edhe ushtarët e vendeve tjera që shërbejnë në Kosovë, nuk qëndrojnë kohë shumë gjatë. Disa qëndrojnë 6 muaj, disa qëndrojnë 9 muaj, ndërsa disa që kanë grada më të larta, si major, kolonel, komandant, mund qëndrojnë më gjatë, varësisht se si i kanë marrëveshjet e tyre. Por shumica ushtarëve apo lojtarëve që do t'i kemi sot gjatë lojës, për shumicën prej tyre, ata do t'ju përfundoj misioni apo shërbimi t'yre në Kosovë në shkurt të vitit tashëm, ku që po ashtu, si që e thate dhe ju, kjo mund tjetë edhe një loj për shëndetë se e Jona Zbashko, por ata e kemi quajtë edhe një loj finale e Jona, shu që kjo natyrisht ne do të bëjmë përpjekje që ta vazhdojmë dhe ta bëjmë tradicionale këto bashkëpunimi dhe në aspektin sportiv, me lojtarët, me ushtarët amerikanë cilët luajnë basket, për shkak se është mirë edhe për ta, për një kësisht është ndërë dhe krenari e knaci edhe për neve që të kemi edhe një bashkëpunim me ta në këtë aspekt, por edhe të luajnë me dikët që aty ku ka lindur basketi. Që kemi shumë qka të mësojmë edhe nga ushtarët amerikanë cilët luajnë basket dhe ne kemi parë se janë në formë dhe bën një aspekt, bën një lojë shumë profesionale. Dhe gjithçka është e organizuar në mënyrë profesionale. Edhe ndesha do të jetë e tillë, ani pse nuk jemi në ndonjë ligë, por do të jetë gjithçka organizuar në detaje deri tek shpërblimet siç i përmendët. Mua më ka ra që të merrem me gjitha detajet për shkak se kam dashur që këtë ta bëj thjesht për hir të Zotit, dhe pastaj për të shprehur edhe një lloj mirënjohje dhe respekti për ushtrinë amerikane në përgjithësi dhe ushtarët që me cilët do të luajmë sot basket në veçanti. Kështu që natyrisht ka pas shumë përgatitje dhe edhe sot gjatë ditës deri sa të fillon ndeshja do të kemi disa detaje tjera të cilat do të përfundojnë me sukses. Si me thoni, kemi sala e basketit, do të ketë shumë flamuj të Kosovës edhe të Amerikës, disa banera, shikuesit një pjesë e tyre do të mund pajisen me flamuj të Kosovës dhe të Amerikës në mënyrë që të shpalosin ato në përkrajen që mund të kenë gjatë lojes ndaj nesh apo ndaj ekipit kundërshtar. Kështu që po besoj që do tjetë një lojë emocionuse dhe një moment i paharrueshëm si për ekipet tona, por edhe për shikuesit që do të kenë mundësi të vinë të ndjekin dhe i ftoj sepse do tjetë një lojë shumë e bukur dhe një basket profesional. Pra sonte nga ora 18 e 15, apo jo gjithçka nisë, kurse mos të harrojmë që të përmendim,
un pata dëshirë prej fillimit, përveç që do të mbahet mend se ndeshja e parë organizuar në këtë mënyrë nga ju, po ashtu do të mbahet mend edhe për tifozët, sepse gjatë këtij viti për herë të parë tifozrit nuk do të shohen mes vete. Ashtu është. Po tifozët, veçanti plisat, tifozët e PES, tifozët e Trepçes. Po. Le të na shikojnë sot, sepse mund ta kenë, ata që dojnë të marrin mësim, mund të marrin sot mësim se si duhet bëhet tifozria. Dhe unë e di se me shumë respekt për gjithë tifozët cilët i mbështesin ekipet e tyre, mirë po jam shumë kundër që të ketë vrasësi, të ketë sharje, të ketë sulme ndaj njëri tjetrit, për shkak se sporti është një vlerë e vendit tonë. Ata lojtarë që kemi në fush janë shumica prej tyre pjesëtar të familjeve tona, me cilët shoqërohemi jashtë ndeshjes. Kështu që ta mbështesësh ekipin është gjë e mirë, është gjë pozitive, por ta sulmosh kundërshtarin dhe ta ofendosh kundërshtarin dhe ta nuk është traditë jona dhe nuk është vlerë e sportit. Po në veçanti nuk është vlerë e shqiptarit që të luftohet me njërit mes vete. Edhe në familje tona, nëse shikojmë basketbol, do të pas kujdes me volumin, për shkak se ata transmetohen edhe në për ekranit televizive, dhe shpesher kemi bo lutje dhe thire në emisione në mëngjesit gati gjithdo dretë e pjese e sportit me ndalë të shorat, fjallë të pahishme, shpesom që ju dëgjojnë edhe juve në këtë rast. Shumë e vërtet. Ata janë dy ekipe që kanë shku në finale, ta qëmë kështu, edhe do t'jenë gjësej 7 lojtarë nga se cilë ekip apo jo. Do t'jeni edhe ju pjesë? Po, do t'jemi 7 lojtarë nga se cilë ekip, 5 lojtarë janë fushë, 2 janë rezervë, cilët ndrohen me kalimin e kohës, cilë ka nevojë që të poshoj pak zavendësohet me tjetërin. Po, edhe do t'jemi njëri ndër lojtarët e ekipit tonë. Natyrisht nuk më spresni për meje se do të jem kushashënuesi më i mirë, për shkak se më mungon konduksioni, nuk e kam tani si që kam pasur kur ushtroja për Prishtinën, por për saktësi vazhdoj të qëndroj ende për 3 pikë, por më spresni se do të jem më i mirë i ekipit tim. Ajo që do tjetë më i mirë, që është i pandiskutueshëm, do tjetë Edmond Azemi, cilët jemi mirë njës që ka pranuar të luaj zbashku me nesët, por edhe lojtarët e tjerë me shumë respekt për se cilin prej tyre, dhe falënderim, që kam pranuar të jenë pjesë e ekipit tonë dhe të luaj nësët një loj zbashku me ushtarët Amerikanë. Me të vërtetë do tjetë një loj e bukur, një loj që do të knaqë syrën e Sicilit, si që tha mund të mësaj edhe ndokosh edhe për organizimin se si bëhet, edhe për tifozërin, dhe një kosisht edhe të shë live lojtarët apo ështarët Amerikanë, cilët din shumë bukur dhe profesionalt të luajnë basket, më mirë se shumë lojtarë që luajnë në ekipet e njohura nga që luajnë kadrët Federatës Basketbolit Kosovës. Pra kemi lojtarë që sot dhëtë luajnë nga kampi Bonstil, që dhëtë luajnë njerë zakonisht bukur. Pra ndaj edhe nga levizit e tyre mund të mësojnë shumë ata cilët e duan basketin dhe synojnë që të i realizojnë ëndrat e tyre të bëjnë një lojtarë profesional në të ardhmen. A synojnë një fitore? Se që shpo fletë për ta, për më duke që në gjallë pështirë. Më për e livdoj kundështarin, kështu që tjetë surprize, fitore janë e jo në fund. Po, natyresht ata janë profesional, por edhe neve nuk na mungon ai. Ajo cilësi e profesionalizmit në ndeshje. Kështu që nga loje që kemi bërë për para, ka pasur loje që i kam fituar ata, por ka pasur edhe loje që kemi fituar ne. Loje në fundi që ne e patëm zbashko, ishte një loj në periferit Prishtinës që e bënëm zbashku me ushtarët Amerikanë dhe përfundoj 88-87 vetëm një pike përsi për ekipin kundërshtarë. Kështu që sot
do të jetë një lojë më me qujt ashtu më e ashpër. Por jo duke ushtyrë njëri tjetrin, por duke dhënë maksimumin për të arritur një fitore. Na vune kurioz me disa që shka me përfundu, por gjithçka munden me kuptu edhe sigurisht sonte shikuset nga ora 18:15, besoj që fillon edhe grumbullimi i tifozve dhe në pallatin e Rinis ashtu si që do tradita të zhvillon ndeshët e basketbolit, po. Do të realizohet edhe kjo ndeshje organizuar në mënyrë profesionale. E keni vendos, keni përzgjedh dresen, fanelat, me cilat do të paraqiteni? I kemi disa majica, me mbishkrim Prishtina, edhe një top basketit. Po. Falenderojmë komunën e Prishtinës që i kanë mbuluar disa nevojat tona, si që janë banerët, zërimi, majicat, uj për lojtarët, falenderojmë veçanti i drejtorin e sportit Granit Rugova, një ish basketbolist i Prishtinës dhe një mik i imi shumë i veçantë, cilët shuzerosin që ta falenderoj, dhe me dërtet ai duke bërë një punë të madhe në sportin e Prishtinës, me mbështetjen që po e bën jashtëzakonisht të suksesshme dhe të duhur. Që po do të jetë se një lojë shumë e mirë. Kundërshtarët e kanë përgatit dresat? Kundërshtarët vetë se po i kanë dresat e tyre, ata i kanë pasur që nga loja e kaluar, i kanë përzirë disa dresat bukura, ekipi tyre quhet Kampi Bonstel Bandits, ashtu quhen, por janë shumë larg këti emërtimi, sepse janë njerëz zakonisht mirë, dhe kam një respekt veçanë për se cilin për e tyre, me të vërtet, sepse kemi mundësi që shpesh dhe të drekojmë së bashku, të bashkunojmë së bashku, një pjesë e tyre edhe vije që të shërbej, që t'i mësoj të rinjët tonë, në gjamin tonë, që tre muaj në kemi një bashkunim si gjami në Prishtinë, me kampin Amerikan Bonstil, ku gjdo dy javë vinë ushtarët Amerikanë, në gjamin ton dhe imsojnë të rinjët anglisht. Që që është një bashkëpunim jashtëzakonisht i veçantë dhe jemi shumë mirë njës kampit Bonstil që ka pranuar kërkesën ton për një bashkëpunim të tilë dhe se cilit ushtarë që me shumë knatësi, me shumë vullnet, vjen gjdo dy javë dhe imsojnë të rinjët dhe trejat tona në gjamin ton anglisht. Dhe interesimi është i madhë dhe shumë me entuziazëm me zipresin të rinjët që të vijet dita për të mësuar anglisht me ushtarët amerikanë. Sigurisht. Dhe kështu që kemi shpesh takime dhe me shumicën prej lojtarëve që du të luajmë sot dhe i vlerësoj shumë njerëzillëkun e tyre, karakterin e tyre dhe shërbimin që ata e bëjnë veçanti në vendin tonë. Shpresoj që sonte të fitojmë i mirë dhe uroj që t'ju dhurojmë një spektakël ashtu siç ata edhe meritojnë për gjithë kontributin që bëjnë çdo ditë për qytetarët e vendit tonë. Po, shpresojmë edhe ne, është një lojë e mirë që do të bëhet sot dhe njëherë shuzërasin të ftoj shikuesit që të vinë ta shohin. Me humbë nuk humbin asgjë, mund të fitojnë nga loja profesionale që bëhet në parket, nga organizimi, nga përshëndetjet e afërta që mund t'i bëjnë me ushtarët amerikanë, me kolonelet, komandantët, majorët, që do t'jem prezent një numëri madhe i tyre në salë. Kështu që edhe do t'kenë mundësi, si që thash për para, t'i shohin live ushtarët amerikanë cilë t'luajnë profesionalisht basket, t'a shohin si si e bëjnë lojën ata. Eso që edhe syri i klan Kosovës, kamera e klanit do tjetë atje, një po nga përsi. Po, jemi shumë mirë njësë edhe klan Kosovës për mbulimin e kësaj ngjarje. Është knasja jonë dhe i falenderoj shumë që pikrish sot në ndeshja, në ditën e ndeshjes, ju jeni në këtë mëngjes bashkë me neve dhe me gjithë shikuesit e emisionit, ju urojmë shumë suksese dhe shpresoj që takohemi për të mira. Falenderoj shumë për mundësinë, hapësirën e vazhdueshme. Ju urojë një ditë mirë secilit. Faleminderit.